Përshëndetje dashur miq të emisionit Familia Jon, siç e tha dhe Shëndriti në studion, sot emisionin do ta sjellim nga terreni. Jemi bashkë me ekipin tim, kameramanët Bujarameti dhe Deuri Çaljani në qendrën korrektuese në të Burgut në Dubrov, ku do të kemi mundësinë që të sjellim disa rrëfime të disa të burgosërve, të cilët janë këtu për vepra të ndryshme penale, të cilët kanë shkelur ligjin edhe të cilët vuajnë dënimin për prej shumë vitësh. Do të kemi mundësinë të ndëgjojmë rrëfimin e tyre të jetës së tyre para se të ndodhte gabimi që ata kanë bërë, apo shkelja e ligjit që ata kanë bërë, apo vepra penale që ata kanë bërë. Jeta këtu edhe çdo gjë tjetër rreth jetës së tyre, por fillimisht para se të ndjekim rrëfimet e të burgosërve, unë për shikuesit e familja jonë të doja të prezentoja pak a shumë në pika të shkurtëta funksionimin e kësaj qendre korrektuese, ku në bisedë bashkë do ta kemi drejtorin Avni Miftari, drejtori i qendrës korrektuese në Dubrov. Faleminderit shumë që na ke prit, drejtor. Faleminderit për vizitën. Mirëserdhë në qendrën korrektuese Dubrov. Faleminderit shumë. Fillimisht vetëm shumë prezantuve. Pronë jam Avni Miftari, drejtori i qendrës korrektuese Dubrov, i punësuar që nga viti 2005. Qendra korrektuese Dubrov është një qendër ku të burgosurit vendosen si pas tretmoneve të cilet qendra korrektuese i organizan. Qendra në funksion të shërbimi korrektuese, pra funksionon edhe qendra korrektuese Dubrov, e cila është një ndër qendrat me modhja në Republikën e Kosovës. Zakonisht qendra ose institucioni i korrektuese, bazë ligjore, kemi ligjin për ekzekutimin e sankcione penale, ku në bazë të ligjit ne i ofrojmë siguri, i ofrojmë mirëqenje të gjithë të dënuarve cilët ne i mbajmë në qendrën tonë. Në këtë qendër, drejtor, vlen me u theksu, sepse do të kenë mundësinë edhe shikuesit të ndëgjojnë edhe vetë të burgosurit kur flasim, por përparësi është që edukohen, shkollohen, marrin zanate të ndryshme. Si funksionon kjo? Fillimisht vetëm me cikën kanë fillim të intervistës lidhë me tretmonet. Qendra jonë korrektuese ka në organizim tretmonet, ku në mesin e tyre janë 4 lloj tretmoneve, apo regjimeve. Kemi tretmonin e pranimit, ku dënuan të vendosen me pranim në këtë pavjan, ku janë edhe ditë të caktuara sa ka drejtë qendrim në këtë tretmon. Pas këtij tretmoni kemi tretmonin themelor, kemi pastaj tretmonin standard dhe së fundmi kemi tretmonin avancuar. Se cili nga këta tretmone i ofron dënuanve kushte dhe beneficione në mënyrë graduale apo në mënyrë shkallore. Tretmoni më i lartë është tretmoni avancuar, ku në këtë tretman dënuan të gëzojnë beneficionet më të larta që janë këtë qendër korrektuese. Këtë pjesë, kur të burgosërit qëndrojnë, janë të ndamë 8 pavione, përfshirë këtu edhe spitalin, edhe qendrën e shkollës, apo si quhet. Pse janë të ndamë, ose cila është diferenca e atyre që qëndrojnë në 6, në 5, në 4? Po, pyetje me vend, vendosja të burgosërve, bëhet për atë arsye, ku të burgosërve ju japët mundësia që të tregojnë vetën, si nga ona punësimit, arsimimit, sjelljeve, ku çdo i burgosur i cili tregon sjellje të mira, i është i angazhuar në punë, do thotë i kalon këtu tretmone dhe mbrin tek tretmoni avancuar, do thotë pavionin 6. Mirë po, siç e cekë ti 8 pavione, mirë po, këto pavione janë në zonën e brendshme apo zonën e banueshme, mirë po, ne faktikisht kemi edhe një pavionin gjysmë të hapur, ku janë të vendosur të burgosurit të cilat të gjithë janë të angazhuar në punë dhe shfrytëzues të beneficioneve. Kur jemi tek këto beneficione apo shfrytëzues, gjitha këto element kryesor është puna. Me punë çdo i burgosur e arrin. Edhe sjellja e mirë që kanë. Sjellja e mirë, zakonisht sjellja e mirë nën kupton sjelljen me dënum, sjelljen me staff po. Me vizitor që vjen. Me vizitor, me respektu me një fjallë rendin shtëpjak, cilën e posedojmë në qendrën korrektuese Dubrov.
Po, pastaj, kur shkojnë të kjo shkolla e avancimit, benefitet e tyre janë përveç, ta themi, a është ai kushti për me marrë vikendet e lira, apo ka kusht tjetër që i marrin, sepse, me sa e dim, kanë në një periudhë kur dalin në vikend tek familja. Po, zakonisht në çdo benefician apo çdo është në i bazuar në ligj, në ligjin për ekzekutimin e sanksioneve penale, kemi edhe tretmonet për burgosurën, domethënë rregulloren e tretmoneve. Mirë, po për me arriti një burgosurë që të përfitoj beneficion më të lartë, si së themi, ose vikendet jashtë institucionit, cilat i shfrytëzojnë familjet e tyre, i dënuami duhet të ketë një dytën e dënimit. Pos kësaj që cekët me ligj, i dënuami këtu duhet të përfitoj, se është drejt mirë, po këtu duhet të përfitohen. Si përfitohen? Duhet të përfitohen me punë, me sjellje, sepse ka raste kure është një dyta e dënimit, është një dënum mirë, po nuk të regon sjelljet mira, do të thotë nuk ju ka përshtatë të rendesh se pjak, edhe pse është e drejt mirë, po ato do të fitohet. Nuk e gëzon atë drejt, po. E gëzon që se një ditë për ditësh ai bindet me mekanizmat të në cilat i kemë me ekipin profesionale, bindet dhe është janë edhe fatet kohore, cilat edhe i përfitohet këtë beneficioni. Ndërkohë, përveç këta, përveç vikendit, beneficionit, sepse është më i dëshiruar i për të gjithë, sepse nuk është as pak e lehtë me qëndru larg familjes edhe pa liri. Përveç vikendit, kanë edhe beneficione të tjera. Për shembull, kur vinë vizitorët, a e kanë numrin e caktuar të familjes kur vinë? Po, përpos beneficioneve se cekon vikendet, institucioni ju, apo qëndra ju në korrektuese, të dënuarve të cilët tregojnë sjellje të mirë, janë e realizojnë edhe beneficionet ku kemi beneficion vizitat në lokalet veçanta, ku kjo vizit realizohet me bashkëshorte, martesore apo jashtë martesore. Kjo lloj vizite është e paraparë sipas udhëzimit të veçantë, kushtet cilat i dënuari i plotëson, do të jetë dënimi 2 vite, dënim s'paku 6 muaj ditë do të mbajnë burgim për të shfrytëzuar këtë benefician. Po. Ndërsa këta që kanë më gjatë 15 vjet, 20 vjet, a e kanë këtë benefician? Po, e kanë gjithë, e kanë regjimi standard dhe regjimi avansuar. Dhe thëtë, këtë benefician shfrytëzuar për ata të burgosur, edhe pse janë burgosur të avansuar, mirë po cilat nuk janë shfrytëzuar të vikendeve. A nuk janë shfrytëzuar? Nëse janë shfrytëzuar të vikendeve, atëherë këtë drejtë nuk mundën me realizu këto, këtë benefician. A kanë drejtë ata me zgjedh, a dojnë vikendin, a këtë beneficion, apo caktohet nga instituti? Po, drejtë mirë, po primore për ta është të shku janë shtëpi, në familje, sepse familja, persona në vojtje ju mungo shumë. Po, po, po. Mirë, po për këtë aspekt, na për mos me humbë kontaktet me familje, ne kemi thurë legislacionin fare të mirë, shumë qartë, ku specifikohen gjitha ato cilat i dënumi duke filluar nga arsimimi, nga punësimi, ofrimi trajnime ndryshme. Ne si qender për atë arsye ne e kemi vung funksion këtu, ku i dënumi mos të humbat sa të qendron qendrën tonë, mirë po të jetë në i zhvilluar dhe paraprakisht të jetë i përgatitur për lirim. Dhe më thotë se një ditë do të dalë në liri dhe të jetë i gatshëm, i përgatitur për jetën me post-penale. Po. A ka raste, drejtor, kur lirohet, mbaron dënimin, por mas një kohë shumë shkurt, ju rikthehet për shkak të veprave tjera penale? Kemi raste, mirë po qendra jonë vazhdimisht është duke dhënë maksimumin që të mos të kontribuojmë në mos të përsëritin rastet, si që thash, dhe më dhonë kontribut në këtu në recidivizëm janë arsimimi, ku qendra jonë korrektu se ka dhe shkollën e mesme, ku për këtë vetë kemi pasur 33 nxënësë, faktikisht ditën e shtunëve të më mojtë matura, e kemi pasur 9 burgosur, cilët presim rezultatet nga ta, pas shkollimit, do të arsimimit, ku është marrëveshje ministrisë tonë me Ministrinë e Shkencës dhe Teknologjisë, të arsimit, kemi edhe kodrët kësaj dhe trajnime, ndryshme, trajnime për agjustatorë, ndërtimtari, saldues, veçet potencova, ujësjens dhe profilet ndryshme. Marrin diploma për këtë zonë?
Po, mund të punoj jashtë me këta. Çështja e diplomës dhe diftesave, një e mirë është këtu në qendrën korrektuese Dubrov, sepse të burgosur të cilët e kryjnë këtë shkollim, pajisen me diftesë dhe diplomë, e cila nuk figuron si të i burgosur ka kryer shkollën këtu, mirë po është një diplomë, është e zakonshme, sikur të kryesh një shkollë jashtë. Jashtë. Po, ndërkohë e kanë obligative me i marrë, apo mund të zgjedhin nëse donë apo jo? Faktikisht, me një përfundim të vitit shkollor, ai para qëllime dhe shkollohet që ta ketë një dokument. Një dokument, po. E, pa ta fjallin me viju shkollimin ose me mësu zanatin, a e kanë obligim po, me zgjedhë diçka? Po, asimimi nuk është çështje tyre, çështje zgjedhjes, mirë po kemi shumë të angazhum, kemi edhe një numër i tyre cili është i angazhuar ose punon mirë, po këtu qendra jonë korrektuese ka lëvizshmëri, domethënë ose lirohen ose transferohen qendra tjera. Kështu që kur thashte 33 numri i nxënësve, faktikisht ne kemi pasur një numër prej over 60 dënonëve, mirë po për shkak të lirimeve është rënë numri 33. Është fat sepse në burgosërit këtu në qendrën tonë korrektuese për angazhim trajnime i kemi edhe tri punëtori cilat ju ofrojnë mundësin për nga una praktike në lidhe me këto trajnime. Sa të burgosën janë këtë qendër? Kemi, për momentin e kemi 702 burgosër. A është i mjaftushëm kapaciteti për kaq, a mund, u shpresoj gjithë mos ketë ma, po ka hapësirë? Po tash ne jemi përgatit edhe për kapacitet me të lartë, mirë po kove të fundit, falë edhe angazhimit burgosëve, ne jemi vetëm në fazën e punimeve, në fazën e renovimeve të pavioneve ndryshme, ku e tërë puna organizohet nga të burgosërit. Jemi në fazën e rënëmive pavionit 3, pavionit 5, ku falë angazhimit tyre, kështu që punimet janë të vazhdu, të punu, me të burgosër. Po, po, edhe është një aktivitet i ditës. Është aktivitet, mirë po, dhe i dënumi punon, se më të thëtë e dinësi me një angazhim, me një pun, me një kontribut, mund të arrijë atë që veç e falim më herët dhe revisionet e cilat ju takojnë. Po, ndërko tek zbatimi i ligjit mbrenda këtu, e the edhe pak regullat e shpisë që i respektojnë, në rrasë se nuk i respektojnë dhe i thejnë ato të marim shembuj ndryshëm ose të antimiki ose futje të jashtë leqme të ndonjë telefoni ose qka do tjetër. Qfar sankcione përdore në këtë rrasë ose si trajtojnë të utje? Pa do shën të detalje, pa zdo dënuni të shkelit në shtëpjak, jënë procedurat cilat formohet një komision, komisionin bas gjeturave dhe bas fakteve, a i merë vendim, jo vendim, po rekomandën drejturin për shqiptuar mosën e dënimit. Në varsisht prej shkelit në cilat i ka bo x personin i dënuar. Dhe pasaj e merë, ato asë qëfar vendoset prej krej? Po, vendoset tani, vendoset, mosa, vendoset, jënë ato kriterë kushtet cilat duhet me... Po. Ndërkohë, ne pamë që ka shumë të rinjë, prej i shumë gjatë në këtë punë edhe në këtë vend edhe ke pas mundësin me pa hyrje daljet. A me ndonë që ka ngritjet rasteve të cilet vazhdojnë të i bëjnë vepra penale, a kemi ndo një ranje, ndo një vedisim, nga statistikat e të burgosënëve që ke pas edhe kanë kaluar këto? Po, kërët funit ne kemi një flux, apo një arjen në qendrën tonë, dënunve mosha ndryshme, mirë po kemi dhe mosha treja, ku zakonisht kemi përdërus substancave ndryshme, ku cilet kanë gabu jashtë, ka bo një gabim, mirë po nuk është dalë dhe është ndoran duart e policisë dhe është arrestu dhe kështu që dënimin du të avuaj në qendrën të unë apo në qendrën tjera. Mirë po kemi dhe rastet cilat të pas përdëruzve kemi edhe rastet dëvjedhjo ndryshme. Falsifikimeve, krimeve të rata. Kemi vejpra ndryshme. Po, ndërkohë, sepse do shikua si do të kenë mundësin të ndëgjone dhe rëfimet e tyre, se cili për tyre dalën, ka rase më trande, rase më të leta,
po ashtu ka dënime më të rënda dhe ka dënime më të lehta. Por që ta mbani një rend, një qetësi, ku këta bashkëpunojnë, luajnë bashkë, përfundojnë gjitha këto beneficionet, apo zanatet, apo shkollimet, sa është e vështirë për stafin? Po, kjo është puna organizohet me rutinë ditore. Çdo pavian ka rutinën ditore. Dhe më thonë, rutina ditore është një organizim i brendshëm i atij pavioni, e cila prej një zgjimit, dënumit, deri në kohën e orarit mbyljes, apo të fjetjes, është organizuar në asnjë mënyrë ku stafit nuk i kryon vështërsi, mirë po i kryon akomoditet në punë, ku falë rutinës, nuk mune në të më shkaktu problemet me pavionet tjera, sepse çdo pavion është i ndarë me rutinë të vetë caktume. Rrëth sigurisë, ne kemi edhe staf të angazhoni, i cili bënë sigurime, grumbullam informacione për x personi cili të në tënë me bo problema, po kemi staf të angazhoni, kemi staf profesional, cili të angazhoni rrëth sigurisë burgosëve, sepse ne detyrë primarë, si së thashe edhe më herët, kemi sigurinë e burgosëve, stafet, po ashtu edhe vizitorëve ose palëve cilat i vizitojnë këtë qendër. Dhe më thonë, na jemi gjithmonë të përgatitur të gatshëm edhe për situata cilat mundën me ndodhë, i kemi planet cilat të veprojmë. Në orarin të burgosurit, drejtar, dhe më thonë, si kanë mëngjez në ora sa mund të dalin, deri në ora sa mund të qëndrojnë jashtë dhomave të tyre? Po, që nga zimi, në ora 7 organizohet jeta, dalja, organizohet mëngjesi, organizohet shëtitja, organizohet aktivitetet sportive, ku ne si qendrë korektuese, kemi salë sportit, kemi fushë sportit, kemi edhe fitness. Po. A e shfrytëzojnë? E shfrytëzojnë bukur mirë po në kuadër të kësaj ne kemi organizuar edhe një turnir para 4-5 ditë ashtu, kujtoj, ka përfundu, edhe ekipet fituese kanë marrë kupa dhe është bërë një turnir shumë i mirë, ku nuk ka ndodhur asnjë incident më i vogël, ka qenë përfshirje të gjithë pavionit, numri total i burgosëve në këtë turnir ka qenë 160 burgosën. Dhe ka shku pa ndonjë incident? Ka shku pa kur fa incidenti, me vetë faktin se... A i kemi shpërbly diçka? Po, me kupa i kemi shpërbly. Me kupa, po. Ku një pjesë dhe këtu shjetë mrapa, ma herët se ka posë turnire dhe këtu kupa janë... Kretë të tyrë, po, po. Mirë po presëm dhe organizim edhe me qendra tjera. Mirë po të nënkuadrë të kësaj aktivitet sportive, ne kemi organizua dhe grupin muzikor i përbërë prej 9 burgosërve, ne jemi vetëm fillimin e punëve në prova atyre, ku pas përfundimit provave, ne mendojmë që sparit të organizojmë një koncert brenda teatrit, sepse ne kemi teatrin, ku në të kalumen kemi majtë koncerte me këngëtarë të ndryshëm. A do të naftoni? Sigurisht. Do të kemi shumë knatësi të vimë. Edhe të ndjekim, është një punë e madhe që po bëhet, sepse janë burgosënit që po. Të shofem si puna shkojnë provat me dënuarit e përzidhur. Edhe një pytje të fundit e kam drejtar, programet e rehabilituese që janë shumë të rëndësishme në këto raste, sepse ato kanë, të gjithë këta persona kanë pas një gjendje jo të mirë psikologjike për marrë deri tek vepra që kanë bë. Sa i ndjekin, sa kanë efekt, sipas rrëth këtyne programeve ne kemi një staf profesional, një cili merët me organizimin e këtyre trajnimeve, ose këtyre kështu që programeve rehabilituese. Ne faktikisht kemi bo një plan, ku disa grupe vetëm kam përfundu këtu programe. Kemi programe në rehabilituese dhuna në familje, kemi programe të rehabilituese ose biseda individuale, ku një numër i caktuar i dënuarve ka përfunduar këtu, mirë po nuk do të thotë që ne do të ndalemi,
ne do të vazhdojmë edhe pse është tash sezone pushimeve, ne kemi bën planin për muaj të ashëm ku do të organizojmë, do të bëjmë përpjekje me do të thotë ekipet cilat merren me këtë punë që të inkuadrojmë sa më shumë dënum këto që te akomodohen brenda qendrës tonë. Sot janë këtu dhe dalin liri të përgatitur. Po, shpresoj që të paktën të kenë efekt edhe të mos përsëriten krimet apo veprat penale që ata kanë. Shpresoj ne si qendër ne me kapacitetet tona, si njerëzor, si ato të tjerat, na jemi të edhe në maksimumin. Po. Kështu që fali këtyre ne edhe dënum të fali angazhimit të stafit kanë marrë profesionet ndryshme dhe unë një njerëz si liri vetëm është kyç me atë profesion dhe është të punu. Po, shpresoj që të gjithë përfundojnë me familjet e tyre, me punë edhe me zanatët që mësojnë këto. Gjithë ata që dalin. Drejtar, vetëm edhe një pyetje, sepse me sa pash prej që jemi këtu, ka edhe punë fizike që bëjnë për vetë zanatëve që mësojnë. A ma spjegam pak si janë procedurat, a i kanë obligim të gjithë, a klasifikohen disa me kryat punë? Po, si që thamë edhe me herët dënuarit pas punëve tjera, bëjnë edhe punë tjera. Ku i kemi pavimin gjithë me në hapër, ku këta të dënuar jenë të angazhuar në disa lloj punëve, ku ne si qendër korrektuese Dubrovë kemi dy firmat gjithëve ku janë të inkuadruar dënuant cilët merren me këtë punë, për kujdesjen për të, po ashtu janë të organizuar ose të angazhuar edhe në punë bujqësore tjera, në agrikulturë, ku vetë se kam bërë mbjelljen e grurit tash vestuja është në fazën e përgatitje për me kurrëshirje, po ashtu kam mbjellur misër, kam mbjell patate dhe gjëra ndryshme të cilat të këto gjëra janë të nevojshme për qendrën tonë, një po ka raste kur një teprisë tyre e organizojmë, e furnizojmë dhe qendra tjera. Po, mund të i furnizojmë. Po, mund me i furnizojmë qendra tjera, mirë po e tërë kjo punë angazhuat me të dënuarit e pavionit gjysëm të hapur, ku këta është në bikqyri, është minimale nga stafi, këta janë të lirë të punojnë, dalin në ruajtjen e gjellëve, do të thotë gjitha punët e cilët janë, sepse qendra jonë korrektuese është një hapsirë me hektarë të bollshme dhe këta dënuan vazhdimisht punojnë dhe japin një kontribut rreth këtyre punëve. Këto e kanë fitu falë sjelljes së mirë dhe faljes së gjysës së dënimit, apo? Gjysës së dënimit po falë sjelljeve, ku pavioni gjysë më hapur është pavioni i fundit, i cili këtu në qendrën korrektuese Dubrovë është i gjysë më i hapur, dhe këta të dënuar janë levis shmeri, dhe të thëmë mikqyri atyre është minimale. Gjithë prej këtyre punojnë në kuzhinë? Po, gjithë punojnë në kuzhinë, lavanteri, kemi automekanik, kështu që kemi shumë angazhime tyre, ku ndoshta nuk kujtohet edhe vendet, mirë po në përgjësi punojnë ata, a paguen për këto punë? Po, paguen me një pak simbolike. Kështu që e miras miras është më aktivizu në punë, kështu që punë është një ndërë cilat i dënuën të i largën nga problemet cilat ata mund të hasë. Faleminderit shumë për kohën dhe pritjen që na bëtë sot neve dhe ekipit tonë. Ne do t'ja japim mundësin shikuzve të ndjekin disa prej rëfimeve të burgosërve këto. Faleminderit, ishte knatësi. Knatësia ishte ju në adreta. Ju falenderoj për këtë vizit, për këtë intervist. Shpresoj në ditëve tashme. Takohemi. Pa tjetër, me shumë knatësi dhe do të vimë edhe te koncertet që do të organizoni. Faleminderit shumë. Të dashur miq, pas bisedës që kemi pasur me drejtorin Zotëri Javni Miftarin, tash është koha që për juve të sjellim disa rrëfime të disa të burgosërve që i kemi sjellur dhe përgatitur bashkë me ekipën për të ndjekur pse janë këtu, çfarë kanë bërë dhe se si është gjendja e tyre dhe e familjes së tyre.